par ditë për shëndetje. Pas te duket se ka rinisur numrimi. Mirëmëngjes, Esmeralda. Po, ka nisur prej vetëm pak minutash në fakt, do duhet të niste që në orën 9 të mëngjesit, por për shkak të disa vonesave të vogla të vëzhguesve të partive politike, procesi i rinumërimit të votave këtu në Komisionin e Ankimit dhe Sanksioneve ka nisur vetëm prej pak minutash, vjo normalisht dhe kanë mbetur diçka më shumë se 7-10 qendra votimi për të numëruar, pasi gjatë ditës së djeshme u numëruan vetëm 7-10 kuti. Vlen të theksoj që janë 114 qendra votimi në total, të cilat për të cilat kas ka vendosur që të rinumrohen dhe pasi të përfundoj rinumrimi i këtyre 114 kutive mbetet për të parë nëse do të ketë ndryshim në rezultat apo mund të ketë dhe një vendimarrje të dytë të kasit sa i takon dhe një hapje totale të kutive të këtij qarku të cilat vlen të kujtoj që janë 277. Por për këtë çështje në fakt por edhe për mënyrën se si po vjon procesi i rinumrimit të votave un jam me relatorin e kësaj çështje me zotin Elvis Cefa për të mësuar më shumë se si është duke shkur proces. Zotit Shefa, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat këtë intervistë për News Albania. Mund ta tregoni si po vijon procesi i rinumërimit, nëse ka pasur problematika apo le të themi pritshmëritë duke qenë se ju jeni relator. Sikurse ju edhe po e vëzhgoni tashmë që dje, procesi i numërimit vazhdon normalisht. Jemi kujdesur mbi gjitha që t'i kushtojmë vëmendje transparencës dhe dëshiroj ta theksoj që në fillim që si rallëherë, ky proces i rihapjes kutive u bë nga kasi me dakordsin e të gjitha subjekteve politike palë në shqyrtimin e kësaj kërkese ankimore. Pra, proceduralisht të kërkua nga Lëvizja Socialiste për Integrim, por unë mbështet si nga përfaqësuesi ligjor i subjektit zgjedhor Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, ashtu edhe nga subjekti zgjedhor, nga përfaqësuesi subjektit zgjedhor Partia Socialiste. Në këtë kuptim është afërmendsh, deduktohet afërmendsh që edhe për ne, ashtu sikundër edhe për subjektet politike, transparenca e këtij procesi është kryefjala. Sigurisht jemi kujdesur gjithashtu që t'i kushtojmë vëmendje sidomos vullnetit, qartësimit të vullnetit votuesve për ata fletë votimi që janë kontestuar herë mas herë nga vëzhguesit në tavolinat e numërimit. Sikurse ju e thatë, deri tani janë përfunduar plotësisht numërimi 46 kutive nga 114 që ne kemi urdhëruar të hapen. Janë në proces aktualisht edhe 8 kuti dhe ne synojmë që kjo pjesë e kutive, pra që vendos të hapet dje, të përfundoj brenda ditës sotme dhe të kemi tabelat përmbledhëse të rezultateve dhe më pastaj do të shikojmë nëse rezultati i rinumërimit të këtyre kutive do të ketë impakt në rezultatin përfundimtar të votimit në qarkun e Beratit. Ose i takon një vendimi të dytë të mundshëm për të rihapur të gjitha kutitë e qarkut të Beratit, pasi nga 277 që ky qark, ju keni marrë vendim për 114, nisur edhe nga kërkesa që Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike kërkuan ditën e djeshme që të hapeshin të gjitha qendrat e votimit. A mund të ketë një vendimarrje të tillë? Atëherë, kas u limitua në pranimin e kërkesës të subjektit ankimues Lëvizja Socialiste për Integrim për rihapjen dhe rinumërimin e atyre qendrave të votimit ku ata kishin paraqitur indicie për deformim të votës. Sigurisht, rihapja ose jo e kutive të tjera të këtij qarku do varet gjithmonë nga strategjia që të ndjekin subjektet politike dhe unë besoj, por sigurisht kjo është një perceptim dhe një bindje ime që rezultati që do të dalë nga këto kuti votimi të rihapura do ndikojë pastaj edhe në strategjinë që subjektet gjithmonë do të përdorin për kërkesa drejtuar kasit për hapjen ose jo edhe të pjesës tjetër të kutive të votimit në qarkun e Beratit. Deri tani, sigurisht nuk dëshiroj të konkludoj dhe të arrin në konkluzione të nxituara për sa i përket pritshmërive, po themi, të kërkuesit. Në djeninë tonë kemi pasur pak a shumë një ekuilibrim të rasteve të ndryshimit të votës në raport me atë çka ishte rezultati i sankcionuar nga KZ-t paraprakisht. Kështu që është tepër herë të themi se çfarë impakti do ketë rinumërimi në rezultatin përfundimtar dhe në varësi të kësaj pastaj cila do jetë edhe strategjia
ligjor që do të përdorin subjektet zgjedhore për të vijuar më tej procesin e rinumërimit apo për ta stopuar këtu. Po sa i takon dyshimeve apo akuzave që në fakt kanë qarkulluar në rrjetet sociale nga kandidat, por edhe mbështetës të subjekteve të caktuar politike lidhur me vendimarrjen e kasit për disa flet të kontestuara gjatë procesit të rinumërimit, duke akuzuar që duke qenë se në kas vendimarrja merret me shumicë, pra 3-2, edhe në kas nuk po jepet e drejta dhe nuk po lexohet drejt vullneti qytetarëve. Keni një koment për këtë akuzë? Pa paragjykuar as pak votën edhe të kolegëve të mi, që jo do mos dëshmërisht ka qenë njëjtë me votën time në pak raste, unë do të thoja që përgjithsisht, pra në raste dërmuese, në rivlerësimin e votave të caktuara, vendimi i kasit ka qenë unanim. Sigurisht kemi pasur edhe ne momente të ndonjë votimi të ndryshëm, ku jemi ndarë 3-2 me vota, por këto kanë qenë raste te jetë rralla dhe unë do të siguroja për diçka që absolutisht nuk do të jenë këto raste që do të ndikojnë në rezultatin përfundimtar. Pra janë aq të pakta sa që për mendimin tim kanë më tepër një qëndrim simbolik për interpretimin e një vote sesa ndikim matematikor në rezultat. Esmeralda, nuk e dinë se kemi pyetje nga studio? Jo, faleminderit. Ishit shumë të qartë. Okay, faleminderit Ardit.